Posa ka përfunduar tubimi i lidhjes demokratike të Kosovës me banor të këtij fshati. Këtu afër kam kandidatën për kryeministre nga kjo parti, zonjën Vjosa Osmani, dhe kryetarin e degës së LDK-s në Prizren, zotrin Anton Quni. Atëherë po filloj me ju, zonjë Osmani, faleminderit për këtë mundësi që na dhatë të jemi drejt për drejt në magazinën zgjedhore. Patjetër, gjithmonë kënaqësi. Çfarë ju premtuat banorëve të Gjonajt dhe qytetarëve të Prizrenit në përgjithësi në këtë tubim dhe në tubimet që do t'i keni pas këtu? Është hera e tretë, për afërsisht brenda një muaji, që ne mbajmë takime jashtëzakonisht të mira me qytetarët e Prizrenit anëkënd. Sot edhe me kërkesën e banorëve të Hasit erdhëm në Gjonaj dhe po e shohim një entuziazëm të jashtëzakonshëm që nuk e kemi parë në këto 15 vite, një përkrahje që rrallëher ka qenë dhe shpresojmë shumë që edhe Gjonaj do të kontribuojë në rritjen e LDK-s në rajonin e Prizrenit në tërësi. Ne sot bashkë biseduam lidhur me probleme që i kanë banorët e Hasit, por edhe kudo. Këtu fenomeni i kjesë qytetarve është jashtëzakonisht i madhë. Mirë po në anën tjetër, folëm edhe për aspektin pozitiv të shembulit jashtëzakonisht të mirë që e ka dhenë Hasi jo vetëm në Balkan, por kudo në Evropë, të njerëzve punëtor, njerëzve fisnik, dhe me shembulin e tilë, natyrisht që ne synojmë të asjelim në institucionet e Kosovës, që më në fund shteti Kosovës të përfaqësohet nga njerëz punëtor, njerëz fisnik të ndershëm, të cilët i shërbejnë vendit me nder dhe të cilët interesin e vetëm që e shiqojnë është interesi i qytetarëve, pra që punojmë për qytetarë dhe jo për pushtet. Ne folëm për disa, ka një kohë të gjatë që bashkë bisedojmë, jo vetëm sot në fushat natyrisht, problemet që i kanë, jo vetëm ato që lidhen me infrastrukturën, por edhe problemet të tila, mirë po shumë sinqerisht këtu problemet që i ka Hasi janë problemet të gjithë Kosovës. Pra, kudo që shkojmë, qytetarët flasin për papunësi, kudo që shkojmë flasin për krim dhe korrupsion dhe kudo që shkojmë flasin për liri televizijës, pra për nevojën për liberalizim. Mirë po jo si nevoj që liberalizimi të shfrytëzohet si ikje apo zbrazje e Kosovës, por thjesht si vlerë që dëshmon që edhe qytetarët e Kosovës janë europian, sepse vërtet janë, jo vetëm gjeografikisht, por edhe kulturalisht, edhe për nga potenciali që e kanë. Atëherë, zotri Quni, duke pasur parasysh votimit të 2017-s, partia ju ka dalë treta në ranglist, a pritni një lloj përmbysje të rezultatit ose të themi rritje votash në zgjedhjet e jashtëzakonshme më 6 tetor? Po ne gjithë ishim dëshmitar të ndryshimit të gjendjes, vetë fakti se sot kanë arshëm qytetar, burra, gra, të rinjë, në Palatin e Kulturës, këtu në fshatin Gjona, jo vetëm të Lidhës Demokratike të Kosovës, por edhe të partive tjera, është treguesi më i mirë se shpresa për një mirëqenie më të mirë, për një perspektivë më të mirë, është programi politik i Lidhës Demokratike të Kosovës, të cilën tani po e zbërthen se bashku me qytetarë dhe para qytetarëve kandidatja jonë zonja Vjosa Osmani. Këtu e përfunduat agjendën në fshatin Gjonaj, do thotë ku do të vazhdoni me tutje sot? Tani pas disa minutave do të jemi në regionin e fshatit Korish, kurse në ora 19 jemi në Shadervan të Prizrenit, ku do të kemi një tubim me të rinjët e regionit. Faleminderit shumë zonja Osmani, deri tash i keni shpalosur do të thotë pesë shtyllat e planit qeverisës. Nëse do të fitoni zgjedhjet, kur do ta kemi publike gjithë plan programin tuaj, qoftë nisi media, qoftë edhe gjithë qytetarët që janë të interesuar? Në radhë të parë këtu nuk ka më nëse, me entuziazmin që po e shohim me qytetarët anë mbanë Kosovës, por edhe në Prizren, jo vetëm që do të përmbyset rezultati në Prizren, pa dyshim që do të dalim të paret këtu dhe çdo kund në Kosovë, sepse i kemi pjesë të ekipit, i kemi qytetarët e Kosovës. Dhe e dyta, sa i përket programit, ne tashmë jemi vetëm në përfundim të disa çështjeve teknike që kanë të bëjnë me realizimin sa më të mirë të programit tonë, dhe sot jemi njoftuar edhe nga shtabi që brenda 2-3 ditësh do të jetë i gatshëm për të shpërndarë qytetarëve të Kosovës. Tani ne nuk do t'i mundojmë qytetarët me program 200 faqësh siç është përgatitur, mirëpo ideja është që shtyllat themelore dhe prioritetet themelore të u shpërndohen atyre dhe pastaj të kemi mundësi që të flasim me ta për t'i zbërthyer më në detaje se si besojmë do të realizohen secila nga ato prioritete. Është program shumë i prekshëm që në qendër e ka familjen kosovare, pra fokusi ynë është familja kosovare. Faleminderit që ishit pjesë e magazinës zgjedhore. Faleminderit nga ju, punë të mbarë.